përsëri tek ngjyra blu të plazhit. Gjykoni se raporti plazh publik dhe plazh privat është real dhe është në raporte të drejta, a ka vend për ndryshime, për rregullime, duke ditur që ne kemi 140 ca plazhe në Sarand, Ksamil, dhe vetëm 160. 160, shumë mirë atëre, dhe ka vetëm 5 plazhe publike. Atëre, do bëj një panoram të shkurtër të situatës, si e kam gjetur, kjo nuk është për të anatemuar askënd, por thjesht për të thënë se ku ishim dhe ku jemi. Në momentin që kam marrë në kryet bashkisë Sarandës, kam gjetur 125 stacione plazhi, nga cilat vetëm 300 publike, dhe ato që kanë qenë publike, kanë qenë me shezlong me pages. Jam duke folur për plazhet që fillojnë që nga Zadra, ose nga Pishina, në plazhiri, dhe për të vajtur deri ke centrali, sepse pjesa nga centrali deri te ish hotel, te hotel Butrinti, po thuaj se ka qenë plazh publik, por nuk ka qenë i shfrytëzushëm. Që ditën e tretë të mandatit tim, kam hequr shezlonët nga gjithë hapësira e plazheve për gjatë shëtitores, dhe ajo është një hapësirë e lirë, fri dhe pa pagesë për gjithë qytetarët. Atje kushdo mund të shkojë me çadrën e vet dhe nuk ka nevojë të kryej asnjë pagesë. E kemi thënë, e kemi stërthënë dhe është gja fakt. Kam shtuar së bashku me administratën edhe një plazh publik në lagjen 4, ajo që quhet zona e pllakave, që është monument natyre, ashtu siç kemi shtuar edhe një plazh publik në qytetin e Ksamilit, afër marinës. A janë të mjaftueshme? Patjetër që nuk janë. Patjetër që nuk janë. Dhe ne, në bashkëpunim me Ministrinë e Turizmit, të mjedisi, pa çka se nga 125 plazhe që gjetëm, legalizuam dhe shtuam edhe 35 të tjerë, duke i bërë 160 stacione plazhi, deri në fund të këtij sezoni, dhe tashmë do t'i shtojmë akoma më tepër hapësira, dhe kryesisht hapësira për plazh publik në zonën e Ksamilit dhe në zonën e Sarandës. Deri ku do të shkojmë? Ne kemi postuar gjithë plazhet. Ka hapësira, ka hapësira, të cilat do të jenë tërësisht plazhe publike, dhe nga ajo 20%, sepse ne kemi afërsisht 70.000 metër katror plazh në gjithë territorin e bashkisë, nga të cilat 14.000 janë hapësira publike, dhe jemi fix brënda 20%, pra është 1/5, jemi brënda regullit të kaluar, tashti do shkojmë ke 30-33% plazhe publike. Kështu që do të ketë hapësira për çdo qytetar i cili do të shkojë dhe të pushojë në plazhet publike.